Përshëndetje miqtë e mi, jam zgju e qikë sot e tërbume se kam dalë mbrëm dhe kam pyrë shisha. Edhe sot jam zgjuar si kur kam grën jo 5, po 10 matëse. Ky, që të rapshim video, pëse kena hangër matët. Jo, haroni që ka thënë Linda, s'kemi ngrën asë edhe një matëse. Tani, ka marrë këtë maskën si Linda, kështu që unë do kap flokët tani, se nga puna maseve, dhe më thëmë, jemi që kështu të tërbuar, ja kështu bukur, pa filtra, pa gjët, që i pas kam filtrat më të rajët, dil ka i qërpikut e vetla, lere mos e nga ma. E hapim kështu, si nga kanë pësuar, këtë e hedhim kështu, se veda e pastrojmë, edhe nxjerrim këtë gjën që është brënda. Linda ka thënë këtë mos e hidhni se ka gjë mrena, po kjo imja s'ka kokrgjoje mrena. Reklama kot bënda jo, po hajdeni më. Tani e hapim këtë që kulloka kështu. Edhe t'i gjejmë fillin e kësaj, nga ka fillin kjo. Oho, ja gjetëm, sa e bukur është, vetëm shikojni të mëmë. Të lë pa fjalë, hapu moj. Dhe ta, ja e bëra prapë lëmë shumë. E dhëm ta një këtë kështu, pa nga prek flokët, se i kena lapë flokët parë javës, do i lajmë për ditë. Edhe këtë e kapim kështu. Edhe këtë tjetërën, që si dollo. Linda ka thonë dhe me thënë që prijeni këtë, që t'ju kapi, mos keni, ashtu, mos keni bulza, që si rjevarë me kjo. Se di për që se t'ju e bëjnë të mirë, të dhe, apo, marve e ashtu, ja, kështu, që e ja. Tani, shumë bukur, edhe këta anë tjetër, ta vejmë shtu. Bukur që shkeme të. Tani ne ta provojmë jetë fusin dorën të mrenë, se mos në zjerim gjo. Sa e thotë putë dorën mrenë, po tani kjo imi e skajtë, ta provojmë jetë kohë. Për sotin kjo imi e skajtë, jo. Kote lirë hajtë, no. Bëjmë gjafë që si kur ka në gjo mrenë, edhe e bëjmë të. Tani, kjo thot që ta mbash 15 minuta, unë po e mbaj 15 minuta dhe do këthehem për sërit të kjo. Sle kjo me mnik 15 minuta rahat o gocëve. Ja. Edhe këto. Tani rrim 15 minuta rahat. Qeja, po këte tjetër që ka këto. Që janë të këshore? Po! Katastrofë, nisi. Rrim 15 minuta rahat e një dhe vim e flasim pra pastaj se këte u dashka drejtu zhë 3 sekonda. Që që në doli mjekra. Hajtë se këthehena. Sa u këtheja va ta një nga shisha? Nga shisha? Jo nga shisha, ma nga 15 minuta që ma ta këte. E kam akoma të minin që kam hangër 5 matëse. Qyja. Ta një u bëm 15 minuta që e kena van këte, do e heqim ta një, po akoma nuk është ta, shikoj. Shikoj. Ta një e heqim, kështu si e hoqja, ja. Por i këthujem bas një shkëputje publicitare, sa është të këshin të punë. Po a kjo, gjoja dhe më thënë si është zhga për lëtë një. E bëjmë të kështu si e boni Linda. Da kënoj që e me të bëmë në vetë, ma. Ta bëjmë dhe jërë kështu. Se ka akoma, tha, ja. Ka akoma, tha, dhe shtrydhë të kështu. Pas ka akoma. Jemi që jemi polim të kraha, të një. Se të një. Mos në dali borë, që kështu, mos në fiti, kështu. E, dhe, tha, që e kam fityrë. E, dhe, e kam fityrë në butë. Pse kjo e imi e që e ka si sholë? A, me detë dhe unë, ma i shpresht e Linda. A, jo s'ka lek me blej një... Este,
lauder. Dacă da na ia pe mem për këtë. Po kush je ti? Bone ti me dhon leksione. E kush je ti? Kush je ti? Dikjoni tani. Mos o merrni me Lindën, po kapni bleni. Lo Linda, shikoj se desharrohem ke 25 krona borx, se kam bler te gjon kështu. Ua, si u bë? U bë tamam se amacia që ka ngrën Linda re emra. Qeqja. Mbas një të qeshur që më kapi, u ktheva përsëri domethënë edhe lërin din ç'a thot Linda Reis, ajo ka lek. Merni, hani bananen, lëkurën, fërkoni fytyrën. Ja, bo, gjam. Po jë të hargjohen 25 kruna për këte gjan. Ma mirë, blej 25 kruna, dy banane, ha bananen me lëkurën, fërkoj fytyrën, dhe, në basit fërkoni fytyrën, atë ban, lëkurën e bananenës, hidheni në ujë. Me i kapanoz me ujë kështu. Lërin një aty një një ditë, ditën tjetër, hidhja një luleve. Po këte ku t'ja hedhën tani? Edhe me hedhë në banjëm zë gropën e banjës. Tani i ka me vërte, mos dëgjoni Linda Reni i në qatët, se ajo ka pare. Dëgjoni mu.